doktora Sulejmana Ugarina. Beqet Pacolli ka marrë ftesë nga boshnjakët e Serbisë që ta vizitojnë Novi Pazarin si minister i jashtëm i Kosovës. Ajo ka ardhur nga kreu i këshillit kombëtar boshnjak Sulejman Ugljanin, i cili ka qenë dikur minister në qeverinë serbe. Kjo ka alarmuar Beogradin duke thënë se nga Sandžaku njihet pavarësia Kosovës. Reagimi ynë nuk do tjetë si që presin dhe agresiv, por nuk lejojmë që askush të nxisë dhe keq trajtoj popullin tonë në rashk dhe të përçaj njerëzit në mes të Serbisë. Rivali kryesor i Pacollit, ministri i jashtëm serbe, ka quajtur këtë një provokim. Ali postoj pravila kako se to radi. Ekzistojnë procedura me marrëveshjen e Brukselit dhe Ugljanin mund të ftojë Pacollin në vizitë private, por jo si ministër. Kjo është qartë një provokim. Boshnjakët në Serbi jetojnë mes zonës kufitare të veriut të Kosovës dhe shpesh ata e kanë parë veten të afërt me kulturë dhe politikë me Prishtinën. Me Beogradin marrëdhëniet nuk kanë qenë gjithmonë të mira. Idros Eferi, ABC News, Beograd.